Ariola dhe Iliri janë dyshja që krijuan shoqëri brenda shtëpisë së famshme të Big Brother VIP. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Me një afirmitet mjaft të ngusht, dyshja treguan gjithmonë se i lidhin historit dhe rrëfimi që bënin me njëri tjetrin. Dyshja u komentuan mjaft shumë për puthje në buzë që bën derisa po improvizonin një lojë, por që për ta ishte vetëm pjesë e lojës. Edhe pas spektaklit, dyshja duket se kanë shoqëri të mirë së bashku dhe së fundi janë parë në shoqërinë e njëri tjetrit. Dyshja kanë pozuar së bashku, derisa këtë imazhe kanë dar në Instagram aktoria Demiri. Me vëllahun Tim ka qenë bishkrimi i saj derisa ka pozuar krah balerinit Shaqirit.